Biznesmeni ndërtimi 49 vjeçare kujtim Dyrmiç është vrarë në një atentat mafios para ditën e së shtunës në plajin e Durrësit në sektorin Hekurudha. Dyrmiçi ishte në makinën e tij Benz me targa italiane kur u qëllua me breshëria automatiku nga persona ende të pa identifikuar. Burime nga policia bëjnë të ditur se pista kryesore e timeve është ajo e konkurrencës mes ndërtuesve të zonës së plajit. Viktima kishte ndërtuar pallate në Bregdet ndërsa vite më parë ka qenë ortak në firmën Enigma me Xhemal Çelën, biznesmenin tjetër të ndërtimit që u vra në atentat me tritol në makinën e tij në janar të këtij viti. Dyrmiçi e kishte ndërprerur takërinë me Çelën në 2013, pak muaj para se ky i fundit të vritej. Viktima kujtim Dyrmiçi, 49 vjeç me origjinë nga Cerriku dhe banues në Durrës, sapo kishte hipur në makinë kur u qëllua me breshëria automatiku nga një tjetër makinë me targa të Kosovës. Në pamje po shihni makinën e viktimës pak momente pas ngjarjes, ku duken shenjat e plumbave në derën e mjetit tip Benz C-klas, ngjyrë blu me targa italiane. Në vendin e ngjarjes janë gjetur 24 gëzhoja të plumbave të automatikëve, autorët të cilët dyshohet se janë tre kanë qelluar nga makina e tyre Benz, ngjyrë gri me xhama të zinj dhe me targa të Kosovës 01204N. Autorët e atentatit mafioz janë larguar nga vendi i krimit në drejtim të Tiranës, ndërsa vetëm një orë më pas automjeti është gjetur i braktisur në autostradën Durrës-Tiranë. Nën kalimit të Shën Vlashit. Në pamje shihni makinën e braktisur të autorëve të vrasjes së biznesmenit Dyrmiçi. Gjatë kontrollit policia gjeti dhe sekuestroi tre armë brenda në makinë, prej tyre dy automatik Scorpions dhe një Kalashnikov. Pas bllogjeve të shumta janë ngritur në Tiranë dhe Durrës për kapjen e autorëve të vrasjes së biznesmenit të ndërtimit, kujtim Dyrmiçi.